në datën 8 qershor të këtij viti, Instituti i Shëndetit Publik e shdruguar me një shkresë zyrtare Ministrisë së Shëndetësisë ku kërkon që testimi për COVID-19 të kryhet në laborator jashtë këtij institucioni. Brenda spitalit nuk ka të vendosura çadra triazhimit. Ai numri i vogël personash e ka të pamundur ta përballoj. Jemi me një kapacitet maksimal prej 2-3 javësh. Një tampon për 109 banor. Ndërkohë që Serbia ka bërë një tampon për 20 banor. Thonë që nuk është përgjësia e jonë që të vim bën tamponimin, po është Instituti i Shëndetit Publik. Kush ka bërë tampon nga ata që shërbejnë në autobus? As në urban nuk ka, gjithë janë pa maska. Testime fare, nuk janë testime. Pushimet janë shumë të mëdha që dhe numra që publikohen nuk janë të vërtetat. Ne kemi një komitet ekspertësh që drejtohet nga njëri që s'është i fushës dhe në tërë komitetin ekspertëve ka pasur një epidemiolog vetë. Testime masive. Kur ti shton numrin e testeve, ke një mundësi më të mirë për të parë shpërndarjen e infeksionit popullat. Pse nuk i jep privatëve? Ndoshta do të ishte liruar disi situata. Laboratoret të jenë të certifikuara. Kan hallën e tenderit. U dështon ajo propagandë dhe parada e sukseseve imagjinare. Kur një spital bën ndërhyrje për ndalim trombi, nuk bëka dot një palo tampon. Në Shqipëri ekzistojnë edhe institucione të tjera të cilët janë të akredituara. 239 shkencëtar nga 32 vende të ndryshme konfirmojnë se COVID-19 përhapet edhe nga ajri. If in private hospital it would be allowed to be done, then it needs to be part of the whole of the system. Pse nuk lejohet që edhe spitalet private të licencuara të bëjnë analizat për COVID dhe testet për COVID. Kjo është çështje autoriteti për kazë, nuk është çështje e imja dhe juaja. Euronews, all views.